Përshëndetje. Do të mësojmë shkronjën i. Le të themi disa fjalë të cilat fillojnë me shkronjën i. Iri qi. Irma. Irlanda. Ibrik. Ilaç. Le të përsërisim dhe njëherë ato. Iri qi. Irma, Irlanda, Ibrik, Ilaç. Shkronja i shkruhet në katër mënyra. I e madhe shtypit, i e vogël e shtypit, i e madhe dorës, i e vogël e dorës.